Vjeshta është sezoni kur bujqit bëjnë ndërpunët më të rëndësishme, siç është lëvrimi i tokave, kështu ata fillojnë të bëjnë gati tokën për ta mbjellë dhe pas një kohe të marrin produktin e nevojshëm. Një lloj ka vepruar këto ditë edhe Spiro Krasa, bujk dhe traktorist nga fshati Dervicjan i bashkisë Dropull. Spirua është 71 vjeç dhe me bujqësi merret prej më shumë se 40 vitesh. Ai është shumë i lumtur me punën që bën dhe thotë se ajo i sjell fitime të mjaftueshme për të mbajtur familjen, ndërsa na thotë se kjo periudhë është koha më e mirë për përgatitjen e sipërfaqeve bujqësore. Po kam qenë në kohën e humanizmit, kam qenë në SMT, me Gjirokastrës, me kombajna, me zetore, me traktore, me dëtëra. Jam, do me thënë, një bujkë të mamë për këtë punë që kemi për shumë për tokën për bujqësinë. Vetëm kënë në Tërveçani, në Korenzinë, në Vanesë, në Kaskovë, deri në Vërsera. Ashtë punë e vështirë? Shumë punë e vështirë. Shumë punë e vështirë se traktorisi, ju me pluhura, ju jam me kombajnë, i punoj për shumë vite për vite. Vështirësia për neve është për shumë kryesorisht moti. Në qo se nuk do bëj moti, nuk do mbjellim asë një gjë. Si vjetë për shumë që ka të qenë shumë katastrofi matë. Ta shi rashi, ta shi mbjellim, ta shi do më thënë çdo gjë ka kaluar në faza, po dhe të imishtë për shumë blektorët që kanë për shumë dhëndë a lopa atëra dhe gjatë të ruat i bjellë sepse nuk dini ta ushqejnë. Sot që takojmë, a ishte duke mbjellë tokën me tërshorë për të vazhduar më pas edhe me lojet e tjera të drithrave si pas sezonit. Të qeni po mbjellim tërshorë për blektorinë, për lopën, për dhëndë, për tjera edhe pasaj vjen sezoni për një muaj dhe sezoni grurit. Të mbjellim grurin. Po thua se edhe gjithë se përfaqe këtu në Dropull mbilin edhe me tërshira, edhe me grurur, edhe me jonjë që është kresore për bagatina. Pasaj do edhesh nitratin, do edhesh njerën, do edhesh tjetër për shumëll, që të rritet, që të bëhet amam prodhimi. Spiro na thotë se në dalim nga vitet e tjera, këto tre vitet e fundit duket se bujqësia po fillon të zhvillohet më tepër. Edhe vjetë, edhe si vjetë, ministri, kryeministri ka vënë shumë projekte, shumë ashtu, na kanë, domethënë filloi tash edhe na ndihmon. Edhe duhet të na ndihmoj. Duhet na ndihmoj sepse bujqësia është kryesore këtu në vendin tonë. Se neve bëjmë për shembull prodhimet bio. Nuk i marrim nga shtetet të tjera për shembull që ata mund të kenë çfarë hedhin për të ilaçin neve. Ne kemi bio këtu. Pra ata duam shtetit të na ndihmojë. Sa ka mundësi. Po thua se ditjet, si vjetë edhe vitë tjetën, filluan e qike të ashtu në ndihmojnë. Edhe me naftë, edhe me nëra, me tëra, si në pas tokat që ka njëri dhe tjetëri për shumëllit të japë dhe naftën dhe tëra këto gjera. Fushat e Dropullit janë të njohura kryesisht për mbjelljen e kulturave si grur, misër, tërshër e të tjerë.